punojse dhe stafet e policisë së Burgjeve që prej këtij shtatori marrin pagat më të larta. 3560 punojës të policisë së Burgjeve janë përfitues të rritjes me 13500 lekë të rrogës bazë. Gjatë një takimi në Burgun e Fierit, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se ky është një premtim i mbajtur për punojësit e policisë së Burgjeve që tashmë do të trajtohen si ata të shtetit. Punojësit e policisë Burgjeve dhe stafet e policisë Burgjeve që tashmë janë realitet dhe kanë filluar efektet financiare që nga 1 shtatori i këtij viti. Premtimi dhënë, premtimi mbajtur dhe si ministri i Drejtësisë ndjehem mirë që sot punojësit e policisë Burgjeve do të kenë të njëjtin trajtim financiar me punojësit e policisë shtetit për të gjitha efektet, funksion, gratë, vjetërsim punë, por dhe vështirësitë e funksionit. Ministri Manja u tregua kritik me qëndrimet e opozitës ndaj reformës në drejtësi dhe tha se ajo në parlament nuk duhet të ngrejë problemet e saj, por të zgjesve. Sipas tij, raporti i parlamentit me drejtësinë u vendos në vitin 2016 kur u miratua reforma. Unë nuk mendoj se përbën lajmë se që thot opozita në salën e parlamentit. Sepse opozita fjallën ka, është në të drejtën e saj që çdo ditë tente të vidhet ngrej problematikat që ajo ka, në fakt do të vit ngrej problematikat e zgjedhësve dhe jo probleme që shqetësojnë opozitën, por raporti asaj sale me drejtësinë është ndarë njëre mirë në korrikt vitit 2016, kur me 120 vota parlamentit ne miratuam reformën në drejtësi dhe tashmë drejtësia është një pushtet tërësisht i pavarur dhe funksionon si i tillë. Ministri Manja lajmëroi se nuk do të ketë largime nga stafet e burgjeve, por do të miratohet struktura e re e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve që parashikon mbylljen e 4 institucioneve të vuajtjes së dënimit në Sarandë, Tropoj, Vaçar dhe Zahari. Nuk do të ketë largime të stafit. Drejtori i përgjithshëm i burgjeve e sqaroi, ne këto ditë do të miratojmë strukturën e re të drejtorisë përgjithshme të burgjeve, janë 4 IEVP që me këtë strukturë tashmë janë në procesin e mbylljes, është IEVP-ja në Sarandë, është IEVP-ja në Tropoj, Vaçari dhe Zaharia që tashmë është një institucion i mbyllur, sepse personat me masë mjekësore që deri më dje ishin kthyer në gangrenën e sistemit dhe që mbaheshin në Zahari të Krujës tashmë janë akomoduar në Shënkot. Pra, 4 IEVP, të cilat sipas master planit 2022-2028 dhe strukturës së re, nuk do të rinë. Sepse po shkojmë drejt strukturave akomoduese si kjo strukturë që kemi këtu në Fier.